Astrid Velia është numri 2 në listën e Beratit, Partia Demokratike për shkak të kuotave gjinore është, domethënë, Komisioni Qendror i Zgjedhjeve vendos se kush do të marr mandatin. Këto janë çështjet e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve dhe të vullnetit të personave përkatës. Në asnjë gjë nuk ngjan me të. Aq sa ngjan televizioni juaj me një motoskaf droge.